e para. Zoti Rama nuk përmëndi në mënyrë specifike, marveshe e orit, marveshe e cila i dha fund konfliktit në Macedoni, është dokumenti më i rëndësishëm, bazë, në bitë cilin duhet zhvillohen mardhënjët etnike. Marveshe e orit ka qënë për herë kërë gjithë diplomatëve shqiptarë, është përfshirë në gjdo raport të bashkimit e Europian dhe është kusht për avancimin e Macedonisë drejt Europës. Dyta, në një deklaratë pa precedent, Zoti Rama vërri shenjën e barazimit në dërmjet pakicës Macedonës në Shqipëri dhe Shqiptarëve të Macedonis. Në ratë parë, kjo është një deklaratë, kjo është një qartisje diplomatike, nuk mund vendose të shenja barazimit në dërmjet një pakicë, Macedonës e këtu dhe Shqiptarëve të Macedonis që përbëjnë bëjnë 25% të popusisë. E dyta, Zoti Rama deklaroj që ne nuk kemi drejtë, kërkojmë të drejtë e shqiptarëve Macedoni, përsa konë nuk plotsojmë kërkesat e pakitës Macedonës e këtu. Po informoj Zotin Rama që në të gjitha raportet e bashkimit e Europian, kshilit e Europës, organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Europë, ose bëjes, Shqipria vlerësohet me notat më të larta për plotësimin e kërkesave, respektimin e drejtave të pakicave. Pra, një krasimit tjil është tërsi shqipavënd, dhe dëmtonë në rënd e para interesin tonë komtar, mardhënjët ndër dërret në Macedoni dhe defaktorizon tiranën si një faktor shumë i rëndësishëm i stabilitetit në rajon. Sepse kjo, kjo deklaratet, Zotit Rama, pa tjetër, do lezojt nga Shqiptarët e Macedonis dhe ato do shikojnë që tiranën ka ndushua një qëndrim. Një qëndrim tërsisht të ndryshëm nga i që është mbajtur gjatë të tyre 22 viteve në politikën e shtetit shqiptar ndaj Maqedonisë një politikë që, që ka siguruar fshishsinë e mirë, stabilitetin e Maqedonisë dhe respektimin e drejtave të shqiptarëve atje. Zoti Rama duhet t'i shpjegojë shqiptarëve çfarë kjo politikë e re që ai synon të ndjek, e cila po çbën themelët mbi të cilat është bazuar politika jone jasht.